Ish drejtori i drejtorisë për siguri kombëtare Sasho Mjallkov, nga sot është i lirë edhe për rastin Titanic 2. Ka kaluar parashikimi i veprës penale për të cilën ai u procedua për parregullsi zgjedhore në zgjedhjet e vitit 2013, pasi kanë kaluar 10 vjet nga dita që ai u akuzua për kryerjen e veprës. Tani në këtë rast do të gjykohen vetëm lideri i PDSH-s Mendu Thaçi dhe të akuzuarit e tjerë, për të cilët është caktuar seanca e apelit për më 13 prill. Për këtë rast dy herë është shqiptuar aktgjykim nga gjykata penale, për shkak se është anuluar nga apeli në vitin 2019. Nga 6 lëndë që janë zhvilluar kundër Sasho Mjallkovit, 4 janë zgjidhur plotësisht. Ai u shpalli pafajshëm për rastin tortura dhe për parcelat në Vodno, dënimi me burg i u zëvendësua me lirim me kusht. Mjallkov mori të vetmin dënim të vlefshëm me burg për rastin Perandoria, në të cilin u dakordua me prokurorin. Ai kaloi 3 vjet në burgun e llojit të hapur në Sruk, ku të burgosurit kanë të drejtë të punojnë dhe praktikisht vetëm gjumin e bëjnë në qeli. Mjallkov ende po gjykohet për rastin Trezor dhe Target Fortesa, të cilat janë larg vendimit përfundimtar, por Target Fortesa po i afrohet gjithnjë e më shumë vjetërsimit. Reagimet të shumta në lidhje me vjetërsimin e lëndëve të Mjallkovit ka pasur nga përfaqësues të institucioneve të ndryshme. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga ditë më parë deklaroi se kishte njoftuar Këshillin Gjyqësor për një rrezik të tillë që në fillim të mandatit të tij. Reagime ka pasur edhe nga partitë në pushtet, opozita dhe presidenti Stevo Pendarovski.